mund që them me siguri plot se në të dy pikat e veriut në Jarinin dhe Bërnjak, do mana funksionon si në të gjitha pikat e tjera, po ashtu funksionon edhe institucionet e tjera, si qenë policia e Kosovës dhe institucionet e tjera. Gjithsesi, përkundër problemeve politike që kanë atë pjesë, përkundër problemeve të ndryshme, dogana prapë se prapë kemi arri që ku të stabilizojmë situatet. Tani më nuk mund të vrejë dalimi mes doganimit të madhave cilë bëhet në Vërmic, Antelezet, apo në Jarinja ose Bërnjak. Qithmon ka pas informata që ka evazion fiskal, kemi pas informata cilat edhe kanë qenë atkecisht edhe të konfirmuar, ase ne nuk mund të mohojmë që nuk ka pas kontrabandim, po kontrabandimi nuk ka ardhë si rezultat i mos punës së doganës, po ka ardhë si rezultat i mos bindjes qytetare që e ka pas ajo pjesë ndaj pjesës Kosovës. Por tani kove të fundit kemi vrejt që kemi një rritje të qarkullimit të mallrave nga pjesa jugore drejt pjesës veriore, që nuk kupton që mallrat cilat importohen nga tregtarët kosovar me shumicë vazhdojnë dhe shiten në dyqanet në pjesën veriore. Që kemi një ulje të hyrave në aspektin e mbledhjes në këto dy pika, por në aspektin e përgjithshëm të mbledhjes së hyrave kemi rritje. Prandaj me këto duhet të theksu se nuk mund kemi edhe rritje të kontrabandës, edhe në anën tjetër kemi rritje të hyrave. Nëse kemi rritje të kontrabandës, domosdoshmërisht hyrat që mbledhen nga dogana në përgjithësi do të zvoglohen. Në sa i përket hyrave që mbledhen nga Jarinja dhe Bërnjaku, mesatarja hyrave vjetore është nga 2.5 milion deri në 3 milion euro. Gjatë këtij viti ne kemi mbledhur edhe 2 milion euro, që në krasim me vitin e kaluar është pak më e ulët, po në aspektin e përgjithshëm kemi rritje të qarkullimit të mallrave. Realisht të gjitha ata mauna, të gjitha ato sistemat që futen për çdo ganim, kalojnë tranzit në për këto dy pika dhe pasaj përfundojnë në terminalet doganore në pjesë të ndryshme të Kosovës. Pra, me këto më duhet të theksoj se dogana ka vendosur kontroll, mos themi 100%, por vetëm 95% në atë pjesë sa i përket aspektit të doganës. Mund t'ju them që ky vit dhe viti kaluar janë vite cilat ka pas më së paku raste të kontrabandimit, ose fakt që ka pas periudha kohore kur kundërvajtjet e zbuluar nga ana e oficerëve doganor gjatë brenda një viti në atë pjesë kanë kalu numërin prej 400 ose 500, po këto dy viteve të fundit kemi pa një ullje të këtyre raseve, se realisht rase të zbulune janë indikatorë shumë i mirë se a ka kontrabandim. Ne jemi duke pa gjithë një më pak raste të tentim kontrabandës prej pjesës feriore. Vetëm gjatë këtij viti mund të themi si numër apo si shifër deri më tani prej janarit 2017 mund të themi se kemi pas më shumë se 40 raste të cilat kemi kap mallrat gjatë tentim kontrabandimit, që prapë është një e dhënë shumë e mirë që tregon që edhe tentimet për kontrabandim janë ulur.